Këngëtari Shkodran Luiz Elli nuk po gjen kohë as për të marrë frymë për shkak të angazhimeve të shumta pas daljes nga Big Brother VIP me projekte muzikore, koncerta, intervista apo edhe takime me miqtë e tij. Por mësohet se ditën e dje Luizin do e shohim edhe si aktor tek Portokallia. Ka qenë aktori Devis Muslimi ai i cili e ka bërë me dije këtë gjë përmes një fotoje të postuar në Insta Story. Luizi do të jetë i ftuar i personazhit Braçe tek Portokallia teksa shfaqet duke mësuar tekstin. Pashtu edhe Veton Gola i cili e imiton Luizin tek Portokallia ka postuar sot një video ku shfaqen bashkë me këngëtarin Shkodran në ambientet ku qëndron stafi i Portokallisë.